Dëshmitar, do doja të filloja me faktin, me bashkëngjitjen, me kyçjen tuaj në UÇK. Nëse kam kuptuar si duhet, ju tha që u bashkëngjitët më 24 korik 1998 në UÇK, kështu? Po. Ja. Po. Më duket se ju përshkruat procesin si ju bashkëngjitët. Që në thelb, siç e kuptova unë, ishte kështu. Erdhi dikush tek ti dhe të tha, na duhem për forcime në një fshat tjetër dhe ti shkove për të marrë pjesë në mbrojtjen e këtij fshati kundër forcave serbe. E kam kuptuar sakt? Edhe ështëtar me emën, jo një person, për ka emën personi. Okay. Mund ta diskutojmë emrin më vonë, po nuk është nevoja që emrin ta themi tani. Kur u bashkëngjite UÇK-s atë datë, atë mbrëmje? Nën shkrove ndonjë gjë që të vërtetohej diku që tani ish antari UÇK-s? Did you receive any... A more, do një letër njoftim, a në i cop letër, ku të thuhej që ti tani ishë antari u qëkës? Unë jem do në orat dhëtë natës atë natë, kërse të nesrit i kënë mërë shënimet komandantë për shka qanë atë. Took notes. Mërë shënime. Po nuk të dhanë një kartela, letër njoftim, night shop letter, ku thuhej dhe verifikohej se në fakt në të vërtet ishe antari UÇK-s. Mos më keq kuptoni, nuk e vë në dyshim që keni qenë antari UÇK-s. Thjesht po përpiqem të kuptoj a ka pasur ndonjë gjë që e vërtetonte, e ti mund t'ua tregoje personave që unë tani jam antari UÇK-s. Nuk më kanë dhënë. Okay. Rregull. Po uniform? Të dhanë ndo një uniform në atë ko? Kishë nga bëdhe vetë. Ska pas në atë ko, është do të me bëdhe edhe me si cerat këna bëdhe. Ka më thash dhe i këna pa bu me bo vish. Ushtarat këtë më thamë. So they didn't give you any... Pyetje, pra nuk të dhanë para për ta blerë uniformën e ke blerë vetë, kështu? Did you buy the uniform already made? Pyetje, uniforma ishte gatshme kur e bleve, apo bleve copën edhe i qepe? Në të kobleshëm copa edhe i qepshë. How did you know when... Pyetje, po nga e dje se qfar copet bleje, kishte ndonjë rregullore që të tregonte se çfarë cope duhet të bleje në verën e 98-s? Jo, si caroda, ato i kena bleja dhe ato i kena kip. Okay. When you join the... Pyetje, kur ju bashkëngjite UÇK-s të dhanë armë? Armën i kështë në mund nga një bashkëfshatar. Okay, we don't need... Në regull, nuk kemi nevoj të përmëndim emra, pa e përmëndur emrin e këti bashkëfshatarit. Si ndodhi që këj bashkëfshatarit të dhanë armën e ti, pa i vetë, nuk ishte në ushtrinë atë kohë? Po ish lëllë, ish mërzit ku ta dionë dhe sa që ku shkërkën të për me dorë, sa më i mja dhohë dhe dhe këma. So you say he... Pytje, ti thua ishte lëllë. Do të thotë që nuk do të vazhdonte më, ishte lëllë me ushtrinë. Këtë do të thosh? Me qënë saj prapë është kyq ma vanë, nuk me me thonë kërë qënë. Ja. So he... Po,
Pa, ky personi ndonjëherë shkon të është kyç, ndonjëherë nuk është kyç, varet nga si mas jefit vetë, do më thënë. Okay, okay. Në regull, në regull. By the way, me qëra fjala, ti dha thej që e bleve të sopën dhe e qepët uniformën. Këtë gjë, nuk e bënte, mund të bënte kushdo, edhe një njëri që si ishte në UÇK, çdo njeri mund bënte të sopën, mund bënte një uniformë, edhe pa qenë UÇK. Ishte mundur kjo gjë? Po, në rase nuk i pas armë ti edhe me dollë në mjë bashkan gjitë ushtërisë, ti nuk i pas nevoj asë me bli, asë me do. Nuk më i me thonë për kërkon kur gjo, nuk për falas personalisht për veti si ka ndohë. Sure, but... Zoti Moskovic, kur mbaron pyetjen, kur mbaroni pyetjen, fikeni mikrofonin, Moskovic, më fani. Tani është në regullë se do bëj pyetje. Pyetje. I'm only asking... E kuptoj, ti di atë që ke bërë vetë, por duke pasur parasysh faktin që atyre që kyçeshin në UÇK nuk u jepin ndonjë dokument, kjo tregon që çdo njeri po të donte mund të blente copën, të bënte uniformën edhe pa qenë në UÇK, sepse gjërat ishin kështu jo zyrtare si thuash. Nuk besoj që dikush ka bli uniformë pa qenë i kyçur. Okay. All right, Wolf. When you join the... Pyetje, kur o kyçe në UÇK, a bërë ndo një trajnim për para se të shkojë në betej, pra? Të në pak ma herët. What do you mean? Çfarë do të thosh që ishe i përgatit? A mund të na shpjegosh? Anything else besides? Përveç përdorimit të armës, ndonjë gjë tjetër? Ti ke dëshmuar më herët se ke shkuar në një fshat tjetër për të marrë pjesë në aksion kundër forcave serbe. A ke qenë kështu? Jo, sa të ishte prita. Mbrojtja e fshatra mrapa.